Përshëndetje, vllazën e motra të gjithëve. Dua t'ju njoftoj që nga nesër në ora 9, pra do të jem i qasshëm për të gjithë juve, pra që jeni mundu të më thirrni që shumë kohë ndoshta, dikush për juve, pra se me çdo herë me dikam për juve flas, por ka besoj që edhe shumë. Edhe për këtë arsye nuk dua, pra, ta përmendi numrin përsëri në këtë video, thjesht dua që një 2-3 ditë ju kushtoj rëndësi juve, të cilëve jeni të mundu që shumë ditë, që shumë kohë të më thirë, që të mundona, pra, të ju ndihmoj për çka do që të keni nevojë. Pra, nuk po thom mesazhe, se mesazhet është e pamundur mi lexu të gjitha, se janë me mija. Minimum 3-4 mijë ditë. Pra, po flas, pra, për telefonata. Telefonata nesër do të mundona, kismet prej Zotit, sa të kam mundësi ma shumë, edhe, pra, t'ju ndihmoj, keni ndonjë pak qartësi në ndonjë ligj apo ndonjë informacion ndonjë ta dini rreth ligjeve të migracionit. Pra, siç e dini, çka do që të keni nevojë, do të mundohemi me rregullu atë punë, pra, pa asnjë cent. Si zakonisht që ju ndihmoj gjithë. Unë nuk po e komplikoj ma shumë këtë video, veç e poshtë arsyeshme që ju njoftoj që kush do që keni, pro, nevojë, jo vetëm nesër, por për 3 ditë me radhë. Për 3 ditë me radhë, për juve që jeni ma gjatë. Pastaj do të vijë me një njoftim tjetër, edhe do të mundona, pro, edhe juve të tjerëve që keni ndonjë rast ma të frekshëm. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhamet Bajrami Meti, kaloni sa më mirë.